kush është? Ose me dota. Tan. Me i dopti. Do thoja me dopta Juela, për shkak se ka të bërë një qëndrueshmëri. Bravo! Bravo! Fillim. Kjo të rritë tash, kjo që duhet karakteri i dobët. Fakti Kjo, si si bane. Kjo të folë. Kjo të folë, më do. Fakti që Në një mënyrë kaq të kënaqshme dhe shpërfytyrosh në prime. Mendoj se ti je goca më luftare se unë. Pastaj grejtë. Po mirë, Kam ti të gjitha analizat dhe e mirëkuptoj, sinqerisht, jam po më luftare. edhe të dëgjoj më shumë, duke konsideruar gjithmonë metrin tënd. Pra ti thua, unë jam i vërtet, unë ky jam, kam zgjedhur të jem ky, pra nuk kam lojë. Dhe gjykimi që i bën lojtarëve të tjerë e ke gjithmonë po me këtë metër. Pra ata janë të pavërtetë, jo të qëndrueshëm si karakter, si individ. Po a konsideron në ndonjë rast që në fund të ditës aty mund të ketë banorë që kanë zgjedhur që mos të jenë hiq vetvetja. Sa e mundur është kjo, por duke u munduar. I pari, Pra për të shembull, bëjnë lojë, të jenë dikush që kanë zgjedhur të jenë vetëm për lojë. Po, thash, atë kjo persona që thonë unë nuk jam ky në jetën reale. Po thash unë gjykoj atë që ti je këtu. Piero Gerdi për shembull, pastaj thotë unë kam marrë rolin e antagonistit. Dhe këtë gjë bëj me vetdije, por pas një bisede që kam pas me Rogertin, pak më të afërt, Hes. ai më thotë mua që unë jam rritur rrugëve të Anglisë, me afgan, me zezak, me afroamerikan dhe këtë qasje të egër dhe këtë fjalor në kam, sepse jam përballur dhe jam rritur me njerëz të tillë agresiv. Kështu Pra ka që, patur jetën në fund të vështirë. ditës, Në njerëz agresiv thuaj se Ai thjesht, jo, këto ka thënë ai, fjalën që ka thënë ai. Që kjo do të thotë që në fund ditës ai ky është. Ajo është një lojë që ajo do të thotë që ajo është një lojë që secili ka të drejtë të bëjë ndonjë skenar. Bëj skenare ku unë mendoj që erdha vonë, fytyra do dalë. Mateo, Do të Mateo thjesht, dhe Nuk e diçka. vjen diskutim që dikush e ka absolutisht një anë pozitive dhe nxjerr me ato që do ai, po kjo nuk bën ti person më të mirë, fakti që ofendon një shtëpi. Ke të drejtë, kur do ta putësh brikenën? Sa mirë. Ke maksimitetin e duhur. Kur të kem, po, ai që ti me këtu e ka, kur të kem. Kush e di sa larg është ma... Po, Pusho, një sekond. Shuj veç pak. Ore, një sekond. Shata. Shuj veç pak. Fakti që jemi një Pikë emocioni s'kam aty. Pikë emocioni. Tallën. Ne që kemi biseda ka ecur. Gjëja e parë që të pëlqeu te Brikena. Po gjëja e parë që pëlqeu te Brikena. Për shumë. Kemi yll. Po kupton, për Kemi yll, fakti pastaj që kishte edhe karakterin, edhe parimet që donte akoma më shumë të Jo, pa filloj ke dashurohej. parime. Dhe problemi tjetër Mos ishte që fol aty ke parime. lidhjen të karakterit me pamjen. Pra fillimi dyshime që Pse ishe ti vajza më e fortë Mateo se? Apo jo. Dhe fakti kur e kam pa pastaj mbi Ai prapë, dashur që Mateo, kanë qenë të të gjëra, dashur të gjitha karakteristike. Po Roger, si që emër, emër, si që emër. Pëlqimi dhe ndjenja Kam, janë dy gjëra A ndryshe. mendon që Dashuria është fjalë e madhe. Më fal, ti Nuk the jam, ato nuk jam ato tipa. A, B, C, Pra, nuk jam ato tipa që bëjnë lajm ose thënë fjalë të mëdha. Tani që e dashuruar, Që po, që kam ndjenja, normalisht që kam ndjenja. do me thënë e kalon atë të mesme. Po pse? Pëlqimi, po, pëlqimi. Super Rozana. Nga lidhja juaj, Mateo. Pse nuk u thellua pak më shumë që atëherë lidhja juaj? E kam thënë, E ka, e ka. largësia, e kupton? Pra, ishte Gjëra që nuk familja? është se duhet Se me larg ecë shumë, prapë. se ka Isha më të ri. Fal, Mateo. Dy orë larg. Ka marrë me David Byrne se kam qenë shumë thjesht. Po, edhe ndoshta duhet të porosin një pyetje, se nuk e kuptoj. Para e kuptoj të skemën që shkon gjithmonë vesh, jam vetvetja, s'jam vetvetja, po me sa duket ka vite të tëra që ju ja dini kuptimin, unë nuk ja di. Po, pse është më mirë të jesh me zemër dhe jo me skemë? Kjo, më fal, është Ajo pyetje që unë dua të kuptoj. Ajo është çështje zgjedhje. Unë kam qenë edhe në për programe të tjera televizive. Okej? Edhe çdo program ka ato strategjitë e veta, Aha. apo jo. Dhe unë mendoj nëse ti je karakter i përshtatshëm dhe ti të bësh show me karakterin dhe qasjen tënde, ti nuk ke nevojë për skemë. Ti nuk ke nevojë të bësh dikush tjetër. A se ti mendon që skema të çon të bësh dikush? Këto janë njerëz që janë pa, E mendon do më mendoja, fort unë e kam të detyrueshëm të bëhem dikush tjetër për të fituar. Mateo, në këtë pikë të lojës, kush mendon ti se është pesqja finaliste? Sepse finaliste, Përveç Rozi. Apo si rritë? 3, Që mund 2, kenë 1, tre, apo katër, ja themi katër, nuk po themi pesta, ta ngushtojmë pak Po rrethin. jo, një është Mateo, kështu që. Jo, ta presim çfarë do thotë, se Po ndoshta kështu tha ju ne fituesi. Mateo, Selin, Gimbo, Brikena, Miri. Të tash Ky është vendimi im, katër. Po. Apo ishe mirë, bro. Priteni tek dera se për pak do kthehet. Do na tregoj. Thank you.